Kuzhinat e subjekteve që operojnë në zona turistike të Lezhës po kalojnë në sit nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Task Force-a e ngritur për sigurinë ushqimore po ushtron kontrole të vazhdueshme, ku nuk kanë munguar masat ndëshkimore deri në bllokim të subjekteve, të cilët janë gjetur në shkelje. Diçka e tillë u bë ditur nga drejtori i autoritetit kombëtar të ushqimit në Lezhë, Besmir Froku, gjatë takimit të komunitetit rajonal të zhvillimit të turizmit organizuar nga prefektura. Siç dihet, Lezhë ka krijuar tash atë standardin e saj të kulinarisë, duke bërë një diferencë pothuajse në gjithë Shqipërinë për një ushqim të mirë dhe të cilësor. Ne si autoriteti kontrollit ushqimor pas urdhit ngritur nga kryeministri në lidhje me task force-n interinstitucionale kemi ngritur edhe një task force brendshme bashkë me sektorin e hetimit dhe drejtorinë e përgjithshme. Kjo task force ushtron aktivitetin e saj nga periudha nga mesi qershori deri nga mesi shtatorit, do ketë një gamë shumë më të gjerë inspektimesh të subjektet në sezonin turistik, por jo vetëm ato që janë që ushtrojnë aktivitetin në sezonin turistik, duke mos harruar edhe subjektet të cilat prodhojnë në mënyrë periodike gjatë gjithë vitit, të cilët janë subjektet që furnizojnë me lëndë parë të subjektet. Sipas të dhënave zyrtare, janë rreth 600 subjekte të cilat operojnë në sektorin e turizmit gjatë stinës së verës, ndaj dhe vëmendja për të garantuar siguri ushqimore për pushuesit do të jetë maksimale.